Faleminderit, un kam një pyetje për ministrin Roth dhe një pyetje për kryeministrin Rama. Zoti Roth, ju përmendët vlerat e Bashkimit Evropian. Mbajtja e premtimit është një vlerë. Cili është raporti mbi mbajtjen e premtimit dhe parimit të një vote unanime, sepse këtu dëgjuam që mund të zgjidhet ngërçi midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut në një kohë të pacaktuar, ndërkohë që Shqipëria, e cila e ka arritur i ka kryer detyrimet e saj, mbetet peng i këtij ngërçi në një kohë të pacaktuar. Nëse flasim për vlera, a mund të mendojmë që ka një raport vlerash që duhet përcaktuar për të mos kompromentuar kredibilitetin e Bashkimit Evropian? Faleminderit. Edhe për zotin Rama, mbasi të dëgjoj përgjigjen e zotit Ros. Ja, die Europäische Union muss Po, Bashkimi Evropian duhet të mbaj premtimet e veta. Ne këtë e them në mënyrë autokritike. Beispielsweise die Visa Për shembull, liberalizimi i vizave do duhet të ishte përmbushur prej kohësh. Jo sepse këtë e dëshiron Michael Roth, por sepse Komisioni ka përcaktuar që kushtet janë përmbushur. Genauso ist es auch jetzt. Po kështu, Bedingungen sind erfüllt. Është edhe sot është e njëjta gjë, kushtet janë përmbushur, pra duhet të mbajmë fjalën. Aber Europa, die Europa, Bashkimi Evropian është i strukturuar në çështje qendrore pikërisht mbi arritjen e konsensusit, dhe unë nuk mund ndryshoj traktatet. Traktatet parashikojnë unanimitetin, ashtu sikur se edhe në çështjet e sigurisë të politikës jashtme. Unë nuk mund të ankohem rreth kësaj gjëje. Dhe në fund, duhet që të gjitha shtetet e Bashkimit Evropian të mbajnë përgjegjësitë e tyre. Ich bin da nach wie vor der Rationalität verpflichtet. Unë jam detyruar të jem racional, sepse jam i bindur që me argumenta të mira auch Skepsis überwinden kann. Edhe mund të kapërcet edhe skepticizmi. Und am Ende ist es natürlich auch ein Prozess, ky është një proces ku të gjithë duhet të mbajnë përgjegjësitë e tyre. Ndaj i jam tepër mirënjohës kryeministrit kur theksoi faktin që konsolidimi i shtetit ligjor dhe i pavarësisë sistemit drejtësisë, liria e medjave, larmia e medjave, lufta e vendosur kundër korrupsionit dhe krimit organizuar nuk është një dhuratë që i bëhet Brukselit, Varshavës, Parisit, Berlinit, jo. Këto janë reforma në shërbim të vendit tuaj. Por sigurisht që ato ndihmojnë në kapërcimin e skepticizmit në Bashkimin Evropian. Dhe pikërisht për këtë, ne diskutojmë rreth Bashkimit Evropian, jo si treg i brendshëm, por si një sistem vlerash i cili ja vlen të konsolidohet. Dhe ky ka qenë një pika qendrore të presidencës gjermane. Ne kemi ndërfutur mekanizma të rinj, kemi ndërfutur mekanizmin e dialogut për shtetin ligjor, apo që shtetet antare të marrin më pak funde prej Bashkimit Evropian në momentin që nuk i përmbahen parimeve të shtetit ligjor, dhe kjo pekson edhe njerë faktin se sa të rëndësishme janë këto vlera dhe se si ato do duhet të mbushëshin me jetë. Dhe ky është një proces që sikur se e thash do duhet të mbartej prej të gjitha shteteve antare. Dhe pikërisht për këtë arsye unë jam tjetë i gëzuar të shoh që edhe këtu në Shqipëri ka progres substancial dhe askush nuk thot që ne kemi përmbushur të gjitha kushtet dhe gjithçka është ideale. Jo, në fakt është arritur shumë çka dhe kjo duhet të gjejë vlerësim. Ka vëndë skeptike, e nuk e dim sot, sepse ka dalë Bulgaria për para edhe s'kanë tjerët nevoj të flasin fare. Momentin që zgjidhet ngërçi, nëse zgjidhet, atëherë do shohim ka apo s'ka vëndë skeptike.